Pakur nga seanca e fundit plenare për këtë vit, gjithçka flet për një kthim të opozitës në parlament, edhe pse detajet e fundit ende nuk janë mbyllur. Mëngjesin e së martës nga Brukseli, negociatorët Eduard Kuka në Flickenstein kanë dalë me një deklaratë përbashkët për të lajmëruar kompromisin mes mazhurancës së opozitës. Parlamenti Evropian mbështet integrimin e Shqipërisë dhe dialogun mes opozitës dhe shumicës. Inkurajojmë opozitën të jap fund bojkotit kuvendit sepse Shqipëria ka nevojë për dialog politik të qëndrueshëm. Është përgjegjësia e të dyja palëve që dialogu të bëhet në kuvend. Po ashtu, vlerësojmë faktin që partnerët janë dakord me propozimet tona. Deklarata e europarlamentarëve është pasuar me reagimet e partive politike në Tiranë. Partia Socialiste ka bërë të qartë se është e gatshme që ta përkthejë paktin e arritur në një rezolutë e ta votojë që të mërkurën në kuvend. Ne jemi gati. Ta kemi këtë qëndrim parimor, një rezolutë të kuvendit Shqipërisë dhe ta votojmë që nesër së bashku me deputetët e Partisë Demokratike në kuvend. Në të njëjtën linjë është edhe qëndrimi i Partisë Demokratike, e cila falenderon negociatorët e Brukselit për angazhimin në zgjidhjen e krizës parlamentare në Shqipëri. Drafti me 4 pika për të cilin u arrit konsensus mbrëmjen e së hënës parashikon rikthimin e opozitës në kuvend, ndërsa mazhuranca angazhohet që nuk do të përdor shumicën e 3/5 ose 84 votave për të anashkaluar opozitën, por do të kërkojë konsensusin e saj sa herë që të jetë mundur. Të gjitha partitë politike angazhohen për respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, si mazhuranca ashtu dhe opozita duhet të rishikojnë rregullat për funksionimin e komisioneve hetimore parlamentare. Pika e tretë e paktit parashikon që palët të angazhohen dhe së bashku me ndihmën e Bashkimit Evropian, duke u bazuar në standardet e Komisionit të Venecias, të zgjidhin çështjen e zgjedhjes apo emërimit të personave me rekorde kriminale në funksionet publike. Ndërsa në pikën e fundit thuhet se përfaqësuesit e Parlamentit Evropian do të mbështesin një marrëveshje të tillë politike. Tashmë është opozita e cila po pret vetëm hartimin e rezolutës mbi bazën e këtij drafti para se të mbledh forumet e saj e të lajmërojë fundin e bojkotit.